Për të folur më shumë për këtë ndeshëm, kam të tëftuar në studio për një koment, një analizë se gazetarin tonë sportive Nëriko Gaba, Nëriko Mirserde. Falindir, Silvino e ka njësur me humbje, përse? Qëfar nuk shkoj të këndeshë jam bërëm? Qëfar nuk shkoj me komtaren tonë? Uh, Mundë themi se duke parë ndeshën i ka shvilluar komtarja shqiptare, ndeshën dhe i polonis, me një kundërshtar që uh, është ndeshën për herë 14 nëse zgaboj dhe kjo është humbja 10 që pësojmë për balë uh, skuadrës polonis, uh, tre ndeshën janë darë në barazim dhe kemi vetë një fitore nëse zgaboj në vitet 50-60 mes kësaj periude aty ku kemi fituar një misore 2-0 po të qikosh gjithë pjesën e shkuar, pra është një kundështar që Shqipëria ka pasur të pa mundur për të fituar. Nëse flasim vetëm për ndeshjën e djeshme, ka atreguar një tjetër fytyrë në komptarja Shqiptare, por me të njëtën histori sa i përket gabimeve, të cilat naturisht gabimeve të individuale shpesh nga kam penalizuar, ma dje në pjesën më të madhe në, dhe në ato ndeshjet kryesore, dhe po të flasim për përbalit e 2021 që të 0-1 të humbur dhe 4-1, janë në të dy ndeshjet të në të cilat janë karakterizuar nga gabimet. E njëta gjë edhe mbrëmjën e shkuar, edhe pse pati disa raste shënimi, raste që përdoruar nga futbolist nga cilat ne prisnim shumë. Myrto Zuni shënon afro 20 gola në sezon të ekskuadre i Granadës në ligën e 2 Spanjole, dhe kur vjen punat e komptare shqiptare, qalon totalisht me raste, mund të temi raste tjeshtë a shënimi për lojtarët e komptare, se nuk po flasim për, për persona që nuk kanë lidhje me sportin. Por raste ai që humbi Myrto Zuni, mendoj një raste që duhet të ishte shënuar, ishte një nga ata që mori dhe vrejtje më të madhe nga analistët e sportit. Uh, Sa i përket pjesës tjetër, mbrojtja edhe pse me, me andrime, do të që jakëshu shumë thjesht, arriti të menagjon dhe mjaftë mirë kundështari, një gabim, një gjojtje polakve, topi për plasur në shtyllë, rebound, i këthyër, i goditur nga uh, sëmësi uh, polak, soli dhe golin e vetëm, dhe tregon dhe njerë që është ngdetemi një skuadrë me dëshirë një skuadër, por mungon pragmatizmi, pa lojtar pragmatistë të cilët i shfrytëzojnë ato rastet e pakta, ato rastet e vetme që mund të vinë, ashtu si Polonia me një rast shënoi gol anën tjetër Shqipëria edhe pse disa raste nuk mundi do okay, të të bënda Nire, po gjë. Sa dhe? mund të faturojt kjo humbje e trenjerit të ri Silvinjo? Pra janë nga bime individuale, po taktikat, shpar ka ndryshuar Silvinjo dhe e, sa ja rriti? Po, Shqipëria erdi me një fytur tjetër, krasuar me Eduardo Dorejën. Mm -hmm. Pra kjo ishte Shqipëria erdi me një fytur tjetër në fushën e lojës, por me një të një fytur së ta i përket rezultati. Dikush që nuk e ka parë fare ndeshje, në thotë, oke, okay, Shqipëria sëri shumbi dhe nuk asë gjë, nuk asë një histori në këtë përbalje. E, flasim për Silvino, ne kemi diskutuar gjithmonë studio, mm -hmm. madje edhe me të fëtuar, kur bedë fjalë për një kompeticion për bet fjarë për Europianin që luet në 2024 në vitin e ashtë në Gjermani dhe Shqipria e ka njësu rukëtimin pas një miqësore, ra ndodh dhe apo më sakti, gjith të gjithë para arsit e Silvinjos edhe ata trajnerë të huaj dhe pak në në dy dekadat e fundit që është Silvinjo që e njësë pas një test miqësor. Një, dhe mund të themi kjo është një loj miqësore për Silvinjo edhe përse me një vlerë dhe me një rëndësi shumë të madhe. Një trajnerë që nuk e një fare skuadrë, nuk e një fare lojtare, nuk e asgjë vjen dhe luan për në një ndeshje shumë të rëndësishme si se shaj polonis. Përse naturisht, nuk një, nuk ishte kohë mi Silvinjo me ka pasur uh, që prej uh, muajt djetor dhe mm -hmm. deri tani ka qenë në kryet komptare së qiptare, si pas ti ka vëzhguar më te përse 200 lojtar, dikute uh, rreth 70 atat të cilët ishin disi më të rëndësishëm dhe për të siel grupin për 23 të thiru në këtë ndeshje, por nëse nuk i ka para ta në përbalje të gjithë bashkë, mm -hmm. unë nuk po them se Silvinjo naturisht i ka ndjekur se Rina apo gjithë lojtarët tanë, që i ka përzjedur, por nuk ja i arritur t'i bëj bashkë dhe të bëj një test miksore, nuk po the miksore që bëjnë brenda grupit, sa nuk e qëfar të shosh, por mund bëj një miksore e thjesht për shembol ndoshta me vendet e tjera të Balkanit, apo si që kemi bërë miksore me Arabin Saudit e me skuadra tila, aty mund t'a shikor se cili lojtari e, cili është a i lojtari që është i përshtatur dhe, dhe kush jo. Naturisht, ju për, më përpjetët për faturën, gjithë që pa dyshim, uh, gjë e ka një fatur prapa, jo vetëm shpenzimet që kryen dhe blerjet, por edhe ndeshjet tila dhe pa dushim fatura do të vlej shumë sa i përket kualifikimit. Kemi ndeshjen që do të ashtë në shpi, ne uh, në fakt në muajnë që shumë presi Moldavin. Sigurisht, në ndeshjen ashme... Cilat janë skuadrët e tira ishë kemi në grupë? Në ndeshjen ashme ne presim skuadrën e Moldavis, po ashtu nëse zga boja nishu i faroj, kemi dhe qekine cila ka barazuar me rezultatin 0-0 në e shkuar, mund themi qekje ishte vetëmja një loj dhurate që në është bërë pasi në poshti Poloninë në ndeshjën e parë dhe ka barazuar në, në ndeshjën e mbrëmje së shkuar dhe naturisht është një loj qëtsie për skuadën tonë që minjë herë për e të në shpi në, në muajnë qërëshorë, zhvillon ndeshjën e parë në Irëlbenja, aty ku pritet që të ketë më sakt të këtë një një loj rikëthimi për të marrë rezultat pozitiv. Edhe pse me, me sa u duk edhe nga lojtarët e thirur nga trajneri Silvio, nuk besë si do, do të këtë shumë dryshime. Pra, si që përmenda, Moldavia ka barazuar dhe ka marrë pikën mbërbjën e shkuar për balë që e kisë rezultati 0-0, ndërkot tashmë do duhet që Shqipria të pres të skuadrë, me një nivel mendoj nën mesatar, mesatarë, pa dushim të flasësh për të krasuar dy skuadrat, nuk kanë shumë komenta, si janë nivele krejt të kundër ta, Shqipria shumë herë më mirë, por duket se pavarësisht, mendoj se kemi qenë shumë entuziasme, kemi pasur entuziasme në të pruar, edhe pse kjo s'ka lidhje as pak me grubin zë entuziasme, kemë qënë e tifozot, mediat dhe përfajsuës të tjerë dhe sportit, të por jo futbolistët. Do të kemë qënë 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 Sigurisht ne prisnim, tani përbali ishte një lojtar si Lewandowski që luajnë të Barcelona, mm. por pjesa tjetër kishte ju e, lojtar që luajnë të Knapoli, lojtar, mm. lojtar që luajnë të K Juventus, i pra luajnë, vërtet ne kemi ju e në skuadrë, po po ti krasor një për një janë lojtar që e kanë prekur Champions League-ën, e din qëfar emocioni mm. dhe qëfar peshe ka një kompeticioni tjilë, tek ne luan Strakosha dhe ishte një nga portjere që kishte më pak minutash, më më thënë zero. Nëse flasim për lojtar që të thërarsim lojtar që nuk kanë minutash, Thrasin e Rejmanajn që u largua nga Watford dhe nuk ka skuadër. Letëm redhim lojtarë që janë pas skuadër dhe pas taj pa. ti shojmë humbjet një pas njëshme. Mm -hmm. Mirë, mbrëmjën e sot me luen ndeshjet e dyta në grupe për kualifikueset e Europianit dhe një për tyre është edhe Kosovë. Andikim materialin për, për Kosovë dhe rikëtemi sërish për ta komentuar. Mirë, Enriko, sa do tja arjej fitore në Kosovë duke që nëse luan në shtëpi dhe për balsaj ka ndorën? Në fakt në, në lidhje me, me përbalin që ka me Andorën Kosova, që në fakt në grupin ku bën pjesë pra i përbën nga gjashtë skuadra, është një ndeshe që është shpërur edhe ka të vërtet interes. Kujtojmë se pak ditë në parë, Kosova undesh në, në Tel Aviv me Izrael, një kundështar që Shqipria e ka pasur në vazhdimësi, sa i bërket kualifikueseve të ndryshme, duke përbalin me Izrael një skuadrë që edhe pse u prit, madje duke kaluar në avantaj skuadra e Kosovës, se ishte pati probleme, ashtu si dhe Shqipëria. Izraeli po trekon vërtet që është një, e thënë shumë thjesht një kocë e fort për gjitha ato skuadra që e në vlerësojnë. Mërëmi e nërësot me luan me Andorën, me ndojë se është një nga skuadra që ka nivelli më të ullët, kur betë fjalë për kompeticione, pa dyshim është nga ato skuadra që në grupe që ka rënë ka pësuar të pak 50 gola në, në përbalje dhe mendoj se do t'i është një ndeshje të e letë në letër për Kosovën, por edhe Kosova me ato problemet e saj, unë më them, më themë se është po ashtu një skuadër ju me lojtarë si Rashica, Murici, Berisha, apo dhe lojtarë tjerë të cilët pluajnë në elit, lojta që aktivizohen në seri A, po të kujtojmë Murici, në qofte uzun ishtë golashënus në ligën e dytë spanyole, dhe datë Murici është golashënus në ligën e parë, aty ku luen skuadra si Reali, Atletico, Barcelona, dhe ndaj, së po të përmendim të element me njëherë e vendosim që Kosova do, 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 të, do të fitoj tre pikshin sot, por të mos arrojmë në ndeshtit në vijim, në grup me Zvitsër, me Rumanin, dhe pa dyshim me Zvitsër do t'jenë një, një ndeshtje, ndoshta më tepër, se brenda fushës është një ndeshtje që i përfshinë gjitha duke par dhe historin Ka po dhe shumë lojtarë okay. si Gjaka Shajqirit që tashmë luajnë për komptarën e Zvicës. Te leti urojmë fatë dhe fitore Hadu Kosovës, sonë të mos ketë njëtën fatë si Shqipria që si u mund brëmë në Poloni.